Sot një ditë e rëndësishme besojmë për demokracinë e Kosovës, për shtetin tonë. Sot do dita vendimmarrje si çdo qytetari, për ta bërë këtë shtet më të pjekur, më të fortë, më konsistent, më funksional. Vendimmarrja sot do çdo dorën e çdo qytetari për t'i dhënë një mundësi e shpresë zhvillimit të shtetit të Kosovës. Shpresoj që çdo qytetar i Republikës së Kosovës sot do të vendosin për fëmijët tanë, për këtë shtet, për forcën e shtetit, për zhvillimin e shtetit, për funksionimin e shtetit. Mos harroni, sot vendosni për 4 vjet në dorën e kujt do ta leni Parlamentin e Kosovës dhe funksionimin e shtetit të Kosovës. Dhe prandaj është një vendimmarrje shumë e rëndësishme. Besoj që qytetarët e Republikës së Kosovës do ta shfrytëzojnë këtë drejt vendimmarrje. Në fund të fundit kjo ka qenë përpjekja jonë e vazhdueshme për t'ia dhënë mundësinë gjithmonë për të ardhur drejt liria shtetit që pastaj qytetari t'i jep drejtim vet, vendit vet. Dhe kjo dita e asaj vendimmarrje të rëndësishme për guxim e shpresë. Faleminderit.